Shkako ekstra nisër, ka që kaval 400 gram 85 cent, bukthe i kret 29 cent, uli një bugjet 99 cent, makarona 29 cent, qio qips 99 cent, shëqar 5 kg 4 eur 89 cent, letër tualeti 89 cent, Colgate 89 cent, pjatë keramike 85 cent, jastëk 99 cent, këmish për femra 7 eur 99 cent, trener ka të poshtë me 4 eur 99 cent, Interex, ekstra lir, ekstra mir.